Përshëndetje të gjithëve. Sapo e nxorëm nga kutia, inkubator me 260 vezë, inkubator profesional. Është super cilësi, del me një vit garanci dhe çmimi është 550.000 lekë të vjetra. Dhe transport në të gjithë Shqipërinë. Do thoni ju që ka edhe më të lirë. Normalisht që ka edhe më të lirë, sepse tregu nuk mbarohet me të mira dhe me të lira. Por, kot nuk ka thënë ai i pari që çfarë paguan merr. Atëherë, për çdo inkubator që ju nevojitet, që kemi modele të ndryshme me 64 vezë, me 120 vezë, me 190 vezë, 250 vezë, 500 vezë, 1000 vezë, 2000 vezë, çfarë inkubatorit ju nevojitet, mund na telefononi në 069 94 64 198. Kemi dhe mundësi blerje me keste për çdo klient që nuk e ka mundësinë ta paguajë me para kesh. Për çdo informacion më të detajuar, ndiqni videot në YouTube te Gendi Shop. Ju falenderojmë dhe ju përshëndesim të gjithëve.